Ekipi do Burrelli do t'i duhet sërish të përballet në transfert këtë javë. Matiana do të luajë nesër përball ekipit të Veleçikut të Koplikut, një ndeshje që vjen pas dy humbjeve radhazi, një në Liri Ballabani, një në Dibër. Po sikur të mos mjaftonin këto rezultate të deritanishme, ekipi po përballet edhe me probleme të tjera. Mësohet se nesër në Koplik Matiana do të shkojnë pas sulmues pasi Ajazi është i dëmtuar, ndërsa Xhixhua nuk pranon të luajë pa kaluar të gjitha pagat. I kontaktuar nga Mat Televizion, trajneri Burrelli Televiz Flori tha se situata është e vështirë, megjithse ka një shpresë që nga kjo ndeshje skuadra matiane të dalë me pikë. Sipas Florit, Burrelli është në një moment decisiv ku kërkohet mbështetja të gjithëve, në të kundërt e ardhmja mund të vihet në pikpyetje. Gjithsesi, djemt kanë dalë në çdo ditë në stërvitje për të qenë në formë përballë Koplikasve në këtë përballje. Aktualisht ekipi Burrelli gjendet në vendin e parafundit në klasifikimin e grupit A, duke bërë që të ketë të njëjtën performancë të vitit të kaluar. Vetëm një ditë më parë në këshillin e bashkisë Mat u kërkua nga këshilltarët që të ketë një mbështetje më të madhe skuadra nga bashkia dhe drejtuesit e saj. Madje këshilltarët kërkuan të dinë me detaje se si po menaxhohen financat e klubit, pasi historia po përsëritet si ajo e vitit që lan pas.